Kreu i ushtrisë britanike ka paralajmëruar qytetarët britanik që të përgatiten për një luftë në shkallën e konflikteve të mëdha të shekullit të 20 dhe sa ata vetë mund të kenë nevojë të mobilizohen. Duke folur në ekspozitën ndërkombëtare të automjeteve të blinduara në Londër, generali Sir Patrick Sanders tha se pushtimi rus i Ukrainës është një shenjë gjërave që do të vinë, duke paralajmëruar se mësimet e luftrave të mëparshme duhet të mbajnë mend përpara se të jetë tepër vonë. Ai shtoi se mobilizimi tradicional është i rëndësishëm dhe se të gjithë qytetarët duhet të jenë të përgatitur jo për mobilizim të plot, por për një mobilizim civil që nuk është parë në Europë që prej vitit 1945. Generali kërkon stërvitjen e civilëve dhe pajisjen e tyre me formimin e një ushtrie qytetare me 10 mijë anëtar në rast se Britania detyrohet të shkojë në luftë me Rusinë. Sanders shton se brenda 3 vjetëve duhet të krijohet një ushtrie gjerë me 120.000 ushtarë rezervist dhe një rezervë strategjike që besohet se mund të formohet me thirrjen e ushtarëve të larguar. Zhvillimi vjen pas një retorike të ngjashme nga anëtarë të tjerë të NATO-s në Europë, siç është dhe ministri i jashtëm gjerman, i cili bëri paralajmërime të njëjta për përgatitje për luftë. Flasim për këtë çështje, do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin në Britani të Madhe Daud Dauti. Zoti Dauti, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Çfarë po ndodh në Britani të Madhe, sepse deri tani mbahet si vendi që ka gjithmonë informacionin më të madh dhe më të dur se çfarë ndodh në botë nga inteligjenca e saj? Fjala është për fjalimin apo porosinë e generalit Sanders, i cili bën me dije se rreziku mund të ndodhë një të ardhme të afërt dhe rreziku është sulmi nga Rusia. Kjo nuk është ndonjë lajm ndoshta shumë ekskluziv apo lajm i ri, për atë arsye se në Britani të Madhe ka kohë që rreziku nga Rusia shihet si mund shumë. Mirë po tashti Sanders dëshiron të angrit nivelin e vedijes të qytetarët britanik dhe të qeveria britanike se ushtria duhet të shikohet sistemi i ndërtimit të ushtris, sistemi i organizimit dhe sidomos numri i ushtarve, i cili ka viteve të fundit ka paraqitur një problematik në ushtrim britanike, për atë arsye se është zvogluar numri ushtarve nga 115.000 sa ishin në vitin 2012, tashti numri ka rënë në 71.000 apo 72.000 ushtarë, që vjen si rezultat i shkutimit të buxhetit të qeverisë për ushtrinë, por nga ana tjetër edhe ka rënë interesimi i qytetarëve britanik për të shërbyer në ushtri për shumë arsye, për shkak të lëvizjeve paqësore dhe për shkak të një ndjenje e cila është krijuar në mënyrë jo të drejtë, ndoshta se ne në Britani nuk kemi nevojë të mbrohemi, nuk ka kusht të na sulmoj, jemi të sigurt, NATO ne kemi mburoj të fuqishme e kështu me radhë. Tashti mu këto pika janë duke u sulmuar dhe generali dëshiron të bëjë me dije se duhet që numri ushtarëve të tij të rritet në mënyrë të konsiderueshme. Natyrisht që këtu nuk bëhet fjalë për një sulm të drejtë për drejtë Rusisë ndaj Britanisë së Madhe, për atë arsye se kjo është e pamundshme. Britania e Madhe ka fuqinë e saj të mbrohet nga çfarëdo fuqie që vjen nga jashtë. Mirë, po pasi që Britania e Madhe është anëtare e NATO-s, atëherë do të konsiderohet sulm ndaj Britanisë së Madhe edhe nëse Rusia e sulmon Lituanin apo Gjermanin apo këdo tjetër. Po, por ajo çfarë ishte interesante? Është një riorganizim brenda NATO-s. E kuptoj. Po, ushtri qytetare, çfarë paralajmëron? Do të stërvisin qytetarët, do t'i bëjnë ata të aftë për përdorur armatime, për të qenë gati një rezervë nëse do t'i duhet? Ushtria qytetare është diçka për të cilën britanikët kanë një eksperiencë të gjatë luftës së dytë botërore. E ka kuptimin e mobilizimit të përgjithshëm të popullatës. Dhe këtu ekziston një eksperiencë, do të thonë dihet se si bëhet kjo punë.
duke organizuar, propozohet që tashti të organizohen kurse për kadet, kurse për qytetarët që të mësojnë armatimin dhe mënyrën e luftimeve, por me gjithat edhe politikanët, por edhe ushtarakët i kanë ikur termit mobilizim të përgjithshëm. Nuk është fjala për mobilizim kur mobilizohet tërë popullata në rast lufte, por këta kanë përdorur një term conscription, që do të dërgimi i ftesës për shërbim ushtarak, që është diçka më ulët se sa mobilizimi. Nuk besohet se mobilizimi do të ndohë, por me gjithat, kjo që shprehet me këtë conscription, gjatë viteve të arshme, gjatë 3 apo 4 viteve të arshme, pritet që ushtria britanike të jetë në një gjendje më të lartë. Nuk është problemi i pajisjeve luftarake, do të është problemi i personelit, kohët që të rritet numri i personelit, për atë arsye se nuk besohet që Britania ka ngecë prapa në aspektin e armatimit. Si është pritur në Britaninë e Madhe kjo deklaratë? Por edhe deklaratat tjera që ne kemi parë nga përfaqësues nga Belgjika, nga Gjermania, pra nuk është vetëm Britania që ka këtë nivel alarmi, por kanë edhe vendet të tjera të NATO-s. Ka shkaktuar ndonjë far frike, ndonjë far paniku, çfarë po ndodh? Te qytetarët nuk ekziston ndonjë frikë apo panikë në shoqëri, nuk ndjehet kjo, por ndjehet një lloj ngritje vedijes që sulmi është i mundshëm të ndodhë dhe kjo nuk do të ishte befasi nëse bë. Do të thonë e tër kjo që është krijuar është që të ngritet një vetëdijësim të qytetarët që në rast të sulmit të mos vjen si diçka e befasishme. Por në anën tjetër, si thash më herës, pasi që Britania është antare e NATO-s, kudo që do të sulmohet ndonjë antare e kësaj organizate ushtarake britanike, do duhet të përfshiheshin në konflikt pa asnjë përjashtim. Dhe do të thonë duke u përgatitur opinioni që në rast lufte gjithçka të merret sikur diçka që nuk është sikur diçka e akseptueshme, sikur diçka që e kemi ditë se do të ndodhë dhe nuk do të na befasoj këtë gjë. Për para kësaj kemi parë një vizit të Lordit Cameron në Kosovë, duket sikur ka një vëmendje më të madhe të Britanisë madhe, të qeverisë britanike në Ballkanin Perëndimor dhe veçanërisht në Kosovë, mesazhet e forta të përcjella nga David Cameron, por edhe simbolika e përzgjedhjes së Kosovës si vendi i parë që viziton për këtë vit. Po, kjo kishte një simbolik dhe një domethënie të madhe vizita e Cameronit në Kosovë. Ai nga vetë fakti që zgjodhi vetëm Kosovën dhe asnjë shtet përreth Kosovës, do të thotë kishte një simbolik, kishte një porosi të rëndësishme për rajonin. Kjo ishte bërë natyrisht para se i dëzuam në këto deklarata në publik, mirë po në qeveri me siguri ka ekzistuar një lidhje dhe një diskutim e këtyre raporteve mes ushtrisë dhe qeverisë britanike. Ne këto që i dëgjojmë me siguri vinë me vonesë, kjo ka qenë e diskutuar më herët dhe nga ky fakt besoj se kjo ka qenë arsyeja që Cameron e ka vizituar Kosovën duke bërë me dije se Kosova është në rrezik nga sulmi rus përmes Serbisë dhe ka paraqitur një domethënë në mënyrë simbolike një qëndrim politik dhe ushtarak se dihet se deri ku do të shkojë via e mbrojtjes së Perëndimit dhe se Kosova do të jetë vendi të cilën NATO dhe Perëndimi do ta mbrojë gjithsesi për atë arsye se është angazhuar në krijimin e saj dhe do të marë pjesë edhe në aspektin ushtarak për të mbrojtër. Simbolika tjetër natyrisht është për të stopuar çfarë do tendenca që vijnë nga Serbia përmes Rusisë që të destabilizojnë Ballkanin dhe në këtë mënyrë të bëhet me dije se apo ndoshta para përgatitje nëse gjërat shkojnë shumë keq në Ukrainë, atëherë Rusia natyrisht që do të lëvizë më tutje. Më tej Ukrainës natyrisht që ka për cak Serbinë dhe si sinxhiri i këtyre veprimeve vjen Kosova. Kështu që unë besoj që kjo ka qenë një porosi se ne jemi të gatshëm nëse gjëra shkojnë keq dhe ne do të qëndrojmë në Kosovë në vijën e fundit të frontit për të mbrojtur Evropën. Ka ndryshuar diçka në qasjen e politikës së jashtme britanike me David Cameron?
Në sa i përket Ballkanit, jo, David Cameron e ka bërë një rikonfirmim të politikës së jashtme e cila ekziston që nga koha e Tony Blairit dhe që nga koha e tij kur ishte kryeministër. Nuk ka ndonjë ndryshim, nëse ka ndryshim, do të thotë ndryshimi është në aspektin pozitiv se është rikonfirmim i pozitës të politikës britanike, duke bërë me dije se ne nuk lëshojmë dorë nga kjo politikë të cilën e kemi filluar qysh në fillim të këtij shekulli, por ndoshta në ndaj vendeve tjera, ndaj lindjes së mesme mund të ketë një ndryshim. Varet që David Cameron me rastin e konfliktit palestinezo-izraelit është duke treguar një pozitë më ndryshe nga ajo të cilën e proklamoi kryeministri Sunak. Do të thotë ai nuk do të shoj pen ndaj do të jetë më kritik ndaj Izraelit për atë arsye se ka qenë i tillë edhe gjatë kohës sa ishte kryeministër, do të thotë nuk i ka aprovuar të gjitha mënyrat e politikë bërjes në Izrael dhe sidomos sulmet ndaj Palestinës dhe në mënyrë indirekte politika e jashtë britanike është duke angazhuar që konflikti të përfundojë sa më shpejt në mes palestinezëve dhe izraelitëve. Do të thotë mund shihet një ndryshim dikun tjetër, nuk ka ndonjë ndryshim që vlen të diskutohet në rëndësi. Falenderoj shumë që ishe sot me ne. Ditë të mbarë.